Se interesant, po. Kemi lidhjen me kolegët tanë të Deutsche Welles, është aty Lindit Arape. Lindit, përshëndetje dhe mirëmëngjes nga Tirana. Mirëmëngjes Aldo, të përshëndes dhe unë këtu nga Boni. Si u këtit jo ndeja mirë? Po, këtu ka një problem sot, sepse është një uragan i jashtëzakonshëm me 130 km/h shpejtësia, madje dhe shkollave u kanë lënë të lirë, domethënë që fëmijët mos shkojnë në shkolla. Kështu që ishte pak e vështirë ardhja deri në studio, domethënë. Por shpresohet që në mesditë domethënë të ketë kaluar si uragan, domethënë. Lindit, të pyes, sa larg e ke studio nga shtëpia ku jeton? Diku 10 minuta me makinë, jo më shumë se kaq. Mirë. Po kolegët e tu i kanë më larg? Po, ka kolegë që e kanë më larg, po, varet, domethënë, Boni nuk është në një qytet shumë i madh, kupton? Boni që ka qenë dhe kryeqytet, kur e mendon në fakt nuk ka qenë në një qytet shumë i madh me këtë hapësirën që ka Berlini, po të themi. Krahasuar me Berlinin, Boni është domethënë shumë më i vogël, nuk krahasohet. E kuptoj. Sido që të jetë domethënë ideja dëshadilja këtu që njerëzit sado larg prap vinë në punë, ndërsa këtu në Shqipëri po se pata javë shtëpisë, sa nuk gje punej. Jo, po, sigurisht të gjitha këto do të funksionojnë, po sot ka vonesa, trenat janë anulluar edhe shumë fluturime, 200 fluturime në Frankfurt, domethënë ka pasur goxha, ka efekt që gjithë kjo stuhia që po kalon nëpër Gjermani sot. Sa parashikohet zgjas? Deri diku nga mbasditja, domethënë pastaj kalon. Po mirë, domethënë nuk është një gjë. Për fat nuk ka atë lloj, me sa duket dhe atë lloj tmerri që kanë uraganet në Amerikë me vete, por që dhe sigurisht ka pasoja. Normale. E dashur, ne dje kaluam 550 vjetorin e vdekjes së Skënderbeut. Domethënë dhe njerëzit e shkresin çat bënin gëzuar 550 vjetor, po 1 minutë është vdekje. Është përkujtimore, e kujtoj, zini si të uronin. Po. Është një gjë që Deutsche Welle po e drejton sot fokusin aty për shkak se ne kemi zhvilluar një bisedë edhe me drejtorin e Muzeut të Armëve në fakt, Aldo, ku janë këto reliket e Skënderbeut, reliket e famshme të Skënderbeut. Ato për herë ato janë në Vjenë, por janë në Vjenë, po të përqendruara në Vjenë, por në 100 vjetorin e pavarësisë për shembull ato erdhën në Tiranë. Këtë vit drejtori i Muzeut të Armëve tha që nuk ka plane deri më tani për këtë, edhe ambasada shqiptare në Vjenë nuk e konfirmon. Se me sa duket ka qenë një vendim që ishte marrë vetëm për një herë në 100 vjetorin e pavarësisë, dhe ishte një vendim domethënë i njëhershëm dhe vendim politik sigurisht. Vjena nuk i lëshon kollaj këto relike, Aldo. Po normal, nuk kanë faj, dhe është normale. Problemi është që domethënë s'ka pas plan këtë vit? Nuk kam plan që t'i sjellin në Shqipëri, megjithëse Shqipëria e ka shpallur vitin e Skënderbeut, dhe unë e pyeta drejtorin e Muzeut të Armëve, thashë pse nuk këto relike kanë një rëndësi shumë të madhe për shqiptarët, pse nuk shkojnë domethënë atje në Tiranë, dhe ai tha këto relike janë pronë mbretërore prej shekullit të 16, domethënë kanë një lidhje shumë të fuqishme me pronën mbretërore, domethënë janë shumë të rëndësishme për familjen Habsburgase që ka qenë domethënë mbretëria perandoria hungareze dikur, dhe po? Meqense e ke takuar, thaj Tiranë në dorë të mbretërisë në atë kohë? Po, interesante ishte dhe për mua të dëgjoja disa informacione, Aldo, domethënë, sepse ka dyshime. Originaliteti i tyre domethënë është sigurisht me pikpyetje shumë të mëdha, ato nuk janë originalet. Gjithsesi, po simbolet mbeten simbole. Janë originale to, ëh? Jo, ai thot drejtori i Muzeut të Armëve dhe vetë historian sigurisht që merret me këtë temë, tha që një Habsburgas i madh, Ferdinand von Tirol, ka qenë një nga ata që kanë nderuar shumë heronj që luftonin kundër turqëve, dhe Skënderbeu ka qenë padyshim strategu më i madh në luftën kundër turqëve në shekullin e 15. Dhe ai ishte shumë interesuar të kishte diçka nga Skënderbeu, të kishte një armën shpatën, pra kishte shpatën apo për krenaren, po, dhe ky thotë që për shkak të interesit të madh që kishte dhe lidhjeve që kishte me Italinë, ndërkohë edhe familja e Skënderbeut kishte shkuar në Itali në atë kohë, në Lalinë Jugore, atëherë thotë ky ka gjasa sigurisht që ati mund t'ja kanë dhënë originalet, por në të vërtetë është shumë e pamundur për shkak të atyre të gjithë kaosit dhe luftës dhe situatës së vështirë që ishte në atë kohë, por ai thotë dhe këtë gjë që tregu për këtyre objekteve, relikeve, edhe në atë kohë ka funksionuar në kuptimin që nëse dikush e kërkon patjetër diçka, tregu ta ofron dhe ti e blen. Ferdinand von Tiroli ka siguruar këto dhe nga shekulli 16 janë shënuar si reliket e Skënderbeut, por në fakt janë të vetmet relike në fakt që lidhen me Skënderbeun, nuk ka asgjë tjetër që lidh
Skënderbeun me relike. Pra, nuk janë origjinale do. Jo, nuk janë origjinale dhe ai thotë, ky historian thotë edhe këtë gjë, ky historiani Matias Pfaffenbichler. Nuk kanë si të jenë origjinale, sepse thotë, ka pasur një plan, më thënë, për krenarja ka të kokën e vis, simboli. Dhe plani ka qenë për ta kurorzuar Skënderbeun si mbret të Epirit. Plani Papa Piut të dytë, dhe prapa shifshieshin interesat e Venedikut, Vatikanit e gjitha. Por ishte një plan që nuk funksionoi, Aldo, sepse Papa Piu i dytë vdiqi në Ancona, edhe Skënderbeu nuk u kurorzua kur, siç dihet si mbreti i Epirit. As fushata e madhe që ishte planifikuar kundër turqëve nuk u bë. Ndoshta po ta shohim ne sot, Aldo, nga pikpamja, ndoshta pikërisht fakti që kjo fushat e madhe nuk u bë, atëherë ndoshta është edhe pika e kthesës për historinë e shqiptarëve që qëndruan 500 vjet nën perandorin turke. Pra, kurora nuk u bë gati kurrë. Dhe nuk mund të thuhet sot ky historiani Pfaffenbichler, nëse për krenarja që ishte menduar të ishte dhe emblema e Epirit, do ishte pjesë dhe kurorës së planifikuar. Ka mundësi, por nuk është e sigurt. Pra, të gjitha këto janë domethënë relike që kanë vlerë simbolike, por nuk është e sigurt. Pra, vdekja e Papa Piut përcaktoi dhe fatin e Shqipërisë? Në mënyrë, më thënë, nuk jam historiane që të thënë më bazë të gjitha dokumentave të atyre kohëve, por po ta analizosh nga kjo pikë, domethënë fakti që kjo nuk u bë dhe Skënderbeu as nuk u bë mbreti i Epirit ndonjëherë, ndoshta këtu mund të jetë pika e kthesës, domethënë, për Shqipërinë. Po nga fundi i shekullit 16, këto janë dokumentuar në fakt si për krenare dhe shpatës Skënderbeut. Si ka mundësinë që një muze kaq i madh dhe i famshëm dhe i përmendur gjithandej siç është Muzeu i Vienës, merë objekte që janë origjinale. Interesant, edhe unë e pyeta për këtë, ky drejtori thotë se gjë, në fakt ne shumë objekte që kemi të tilla, thotë që kanë vlerë të madhe për shumë vende, popull, kultura, janë të tilla që mund të jenë domethënë ose pjesërisht origjinale dhe është shtuar diçka më vonë, ose komplet të shpikura, por që lidhen si thua me figurën, me një figurë të caktuar historike, me një hero të madh e ku diun tjetër, por të gjitha këto, ai thot më shumë është vlera simbolike e këtyre, edhe për Skënderbeun domethënë. Është më shumë ishin simbole që lidheshin kaq shumë ngushtë me figurën e heroit të madh të shqiptarëve dhe afërmend që për dikë që kërkonte sidomos populli shqiptar në ndryshimin e shekujve që po dilte nga sundimi Osman, u orientua nga Vjena dhe i kërkoi këto relike dhe atëherë u kryu edhe ai miti i madh pra i Skënderbeut për shqiptarët. Pra, ju vërtetonin që, domethënë, drejtori vërteton që nuk është se janë origjinale, të faktuara. Nuk ka fakte, nuk ka dokumenta përfundimisht të sakta që këto relike, po. E di për çajm vjen natë që kam nejtë radhë, që kam prit kur erdhën në Tiranë, pastaj një minutë, po gjitha garda aty e ruanin e i bënin e. Po sepse këto janë shumë të vjetra, Aldo. Janë që nga shekulli 16 dhe janë të vetmet që lidhen me Skënderbeun, kështu që vlera e tyre simbolike është shumë e lartë. Edhe unë e pyeta në fakt edhe këtë drejtorin, pse nderohen në fakt kaq shumë objekte të tilla dhe kur nuk janë në fakt origjinale. Dhe ai thotë kjo është dhe nevoja jonë që kemi thotë si njerëz për nderimin e heronjve. Po ashtu dhe për rënjët që kemi. Dhe kjo është shumë e thellë tek gjithë njerëzit. Ne kishim bërë fake këtu, çfarë bëjmë falso këtu? Ne kishim bërë këtu për bukuri. Di për çfarë kam ngelë menja sepse kur arrita ta shoh kur ishte në 2012 dhe isha vetëm dhe po mundohesha të përfituroja kokën e Skënderbeut për masat me atë, e shifsha edhe një herë, më duke kokë e vogël, pastaj e shifja edhe një herë duke kokë e madhe. Edhe po përpiqesha të përfituroja. Na e pas ka fut. Aldo pikërisht ke shumë të drejtë, sepse ky drejtori i Muzeut të Armëve tha edhe këtë gjë, po ta shikosh për krenaren, domethënë ndoshta në pamjet që pam në video ajo tregohet edhe nga afër, po ta shikosh për krenaren, thotë ta shikosh edhe nga konstrukti, domethënë nga brenda, atëherë nuk mund ta përfiturosh dot, thotë që ajo ka qenë në kokën e një njeriu ose në kokën e Skënderbeut drejt për drejt, qoftë nga konstrukti i saj. Se më duket që Skënderbeu kishte pas kokën e çuditshme. Se në përgjithësi kokë qoshe jemi ne. Po edhe kaq shumë sikur s'm dukej. Po, por ky historian thotë dhe këtë gjë, të gjitha reliket që kemi thotë mund kanë ndryshime apo shtojca, por kjo nuk i bën më pak të nderuara, simboli mbetet simbol, Aldo. Mirë, dakor. Po është tjetër gjë më ke parasysh që ka ardhur për krenar, ka ardhur shpata, edhe ti teksa shikon që shkëlqen ashtu aq e bukur, përpiqesh përfiturosh. Ke parasysh se zaten në muze jo thjesht për par bluza shkojmë ose pistoleta. Po përpiqet njeriu hyn në atë gjendin, në atë botën, si mund të ketë qenë kjo atëherë. E pas kanë futur botë çfarë venimi.
A më mirë hajt. Megjithatë kjo nuk po humbet vlerën, por përsëris Aldo që janë të vetmet që lidhen me Skënderbeun, të dy aktorë like, si për Krenaria dhe Shpata, që nga shekulli 16, kështu që me kalimin e shekujve ato sigurisht që kanë fituar dhe atë vlerën aq më shumë lidhse me Skënderbeun si heroin e madh të shqiptarëve. Po ka shanse që ky drejtori ta ketë gabim apo ja? Kjo është e studiuar sigurisht që ai thotë nuk ka mbas gjitha dokumentave, nuk mund të thuhet asnjëherë me siguri, nuk ka lidhje dhe dokumenta që e vërtetojnë që këto vërtet kanë qenë me Skënderbeun. Ka qenë një kohë shumë e trazuar për shqiptarët, ka qenë një kohë shumë e vështirë dhe që mund të përfiturohej që vërtet dhe ky Ferdinand von Tirol që i siguroi këto për herë të parë që të ketë marrë origjinalet. E marrë vesh. E më mirë hajt, do e përballojmë këtë zemra. Do e përballojmë, s'kemi çfarë. Po kjo nuk do të thotë që nderimi është më i pakët, e kupton, një figurë që është simbol për një vend ajo mbetet. Dakor. Se si të vjen kjo. Këtu në fakt të ne këto ditë ka plas i kujt për Skënderbeun. Si ka pas emrin Vjeri Skënderbeut? Po, këtë debatin dhe unë e kam ndjekur, po unë mund të them, nuk dua të futem në debatin shqiptar, Vjeri, se këtu s'është problemi që me kë e martuar me kë jo. Problemi është si ka emrin Vjeri, nga i ka dhëndri, nga këtë nusen. Më kupton? Po, ka një ndjeshmëri... Nuk ka ndjeshmëri fare, zemra, po s'ka me qa meren, edhe hapin në lëllë i budadi që shkot. Po. Si ka emrin Vjeri? Ka një ndjeshmëri shumë të lartë, se do thosha unë lidhur me figura dhe mitet dhe heroin, por bota shikoj nga bota gjermane, domethënë këtu nuk ka frikë që të prekësh figura që janë shumë të rëndësishme, le të themi Karlin e Madh, për shembull, që për gjermanët po ashtu është një figurë mitike. Jo, historianët punojnë, nxjerrin dokumenta, madje kanë nxjerrë dokumenta që thonë ai çdo gjë mund të ketë qenë, por nuk ka qenë Karli i Madh sepse ka qenë një njerëz kaq brutal dhe e përhapi me një brutalitet të jashtëzakonshëm krishterimi në mesjetën e hershme. Pra, duhet parë dhe kjo gjë që një figurë që është shumë e rëndësishme për një popull të caktuar, sigurisht ka vlerën e saj, por nuk kemi pse të kemi frikë, domethënë nëse mund të shprehim dyshime apo kritika. E marrë. Po këtu s'ka me çfarë merren dhe fillojnë pastaj nga thënë njëri kështu e tjetri kështu. Amanat e bardh. E dashur, falenderoj jashtë mase për mundin dhe për predispozitën për të lidhje. Dhe them sidomos sepse duke pasur parasysh që çdo kohë keqe në Bonn, aty ku jeni ju.